Edhe pse kanë kaluar gati 2 muaj nga sulmi terrorist në Banjsk të Zveçanit dhe 1 muaj nga premtimi emisarit europian Miroslav Lajçak, nuk është publikuar në një raport apo hetim për ngjarjen. Po pse po ndodh një vonesë e tillë dhe a ndërlidhet kjo me procesin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë? Lidhur me këtë çështje është prononcuar eksperti gjerman Bodo Weber. Ai ka thënë se është e qartë që Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara dhe NATO janë të përfshira në hetimin që po kryhet nga autoritetet e Kosovës, si dhe në analizimin e një numri të madh provash për Banjskën, dhe potencoi se është e qartë që provat nuk lënë shumë vend për dyshim, që sulmuesit ishin armatosur, trajnuar dhe paguar nga Serbia, dhe se rolin kryesor për këtë kishte ushtria, konkretisht Ministria e Mbrojtjes së Serbisë. Weber tha se Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një problem me Banjskën, me që të gjithë politikën e dialogut nismon franco-gjermane, ata e kanë ndërtuar me një qasje qetësuese ndaj regjimit Aleksandar Vučićit. Weber theksoi se të bëhesh tani e ashpër me presidentin serb për shkak të Banjskës do të kërkonte me patjetër vendosjen e sanksioneve, dhe kjo do të nënkuptonte vrasjen e nismës franco-gjermane. Eksperti gjerman gjithashtu tha se Perëndimi po vonon publikimin e rezultateve të hetimit me shpresën për të patur një përparim në negociatat mes Kosovës dhe Serbisë. Presidenti e Kosovës Vjosa Osmani deklaroi se ka çështje që krijojnë dy kuptimsi në draft statutin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, por shtoi se shpreson se të njëjtat do të eliminojnë përpara se drafti të dërgohet për interpretim në gjykatën kushtetuese. Ai u shpreh gjithashtu se ka përgatitur komente me shkrim dhe se i ka dërguar ato të të gjithë aktorët e involvuar në përgatitjen e këtij drafti. Ka çështje të cilat patjetër duhet sqarohen, sepse krijojnë dy kuptimsi dhe rrjedhimisht do të mund të shkaktonin probleme në praktik, deklaroi Vjosa Osmani, duke shtuar se meqense është kërkesë e vet emisarëve ndërkombëtar që të mos i bëjnë publike komentet, pa e bërë ata vet publik draftin që kanë prezantuar, ajo do ta respektojë këtë kërkesë. Presidenti e Kosovës theksoi se edhe shumë prej parimeve të vitit 2015 nuk janë të pranishme në draft statutin euroamerikan. Kryetari i Partisë së Serbëve të Kosovës, Aleksandar Jablanović, është takuar me të dërguarin special të Francës për Ballkanin Perëndimor, René Trokaz, të cilit i është ankuar, siç tha ai, për pozitën e rëndë të serbëve të Kosovës, gjë për cilën ai ka akuzuar kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, duke shprehur kështu qëndrim të njëjtë me atë të Beogradit zyrtar. Aleksandar Jablanović ka theksuar se pozita e serbëve në Kosovë është bërë pothuajse paqëndrueshme, që nga ardhja në pushtet e qeverisë ultranacionaliste të Albin Kurtit. Persekutimet dhe arrestimet e serbëve janë një dukuri e përditshme, që ka quar në eksod masiv të serbëve, thuhet në njoftimin e lëshuar nga kjo parti, ku dhe theksohet se Prishtina qëllimisht kufizon dhe shkatron ekonomikisht mjedisin ku serbët janë shumicë. Nga ana tjetër, siç citohet në njoftimin e Partisë së Serbëve të Kosovës, emisari francez Trokaz shprehu qëndrimin se postbloqet e policisë, të cilat kufizojnë dhe pengojnë lëvizjet e njerëzve, nuk kanë të ardhme dhe duhet të hiqen.